Këshilli Bashkiaki Durrësit i ka akorduar gazetarit dhe fotoreporterit të njohur italian Luca Turi titullin e lartë qytetar nderi. Gazetari italian, i cili gjithë karrierën e tij profesionale e ka ndërtuar në qytetin e Barit, ka punuar si korrespondent i medjave më të njohura në Itali, si Rai dhe Mediaset, por edhe si bashkpunëtor i medjave lokale në rajonin e Puljas. Ka qenë pikërisht puna që e lidhi atë me Shqipërinë dhe veçanërisht me Durrësin. Duke filluar që nga fillimi i viteve 90 kur Shqipëria rrëzoi regjimin komunist e deri më sot, Luca Turi gjithnjë ka kontribuar për forcimin e marrëdhënieve dhe miqësisë mes dy vendeve dhe popujve tan. Pikërisht për këtë arsye, Këshilli Bashkiak miratoi me unanimitet akordimin e titullit qytetar nderi. Edhe përpara në vendin e shtatës ka përcjell me sensibilitet të drejtë korrespondent i Rai. Gjithë çështë shqiptare që ka ndodhur e ka përcjell në mënyrë lineare gjithë historinë që ka ndodhur gjatë këtyre kohëve. Është njëri që i ndonë shqiptarët ka ndihmuar për një vetë për zhvillimin e marrëdhënieve për shumë mirë, por ka ndihmuar dhe shumë shqiptarë që integrohen në jetën e Puljës, sepse ky atje ka zonën e atrajonit të autoritetit. Unë mendoj që ndryshe nga herë tjera, se ne kemi bërë dhe veprime të cilët i që të ndërgjeshëm, me vullnet ose pa vullnet për marrë që të ndërgjeri të plot njerës, unë mendoj që është ima jema dhe merituar për ta marrë këtë titull, dhe unë nuk kam asnjë kundërshtim që të gjithë jemi dakord për një njerëz që ka kontribuar. A nuk e kuptova, zoti Gorja, këtë dakordësi të gjithë palëve këtu? Vetëm pak ditë më parë, qyteti i Durrësit mirëpriti gazetarin dhe fotoreporterin Luca Turi me rastin e daljes në qarkullim të librit të tij fotografik Kujtesa e Erës. Një libër që përmes fotografive sillte momente të historisë 50 vjeçare të vendit tonë. Luca Turi ka fiksuar në celuloid edhe dramën e eksodit të shqiptarëve drejt Italisë. Por që prej fillimit të viteve 90 gjërat kanë ndryshuar shumë. Luca Turi, tashmë një mik i Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, është angazhuar për të promovuar qytetin bregdetar dhe gjithë vendin, resurset dhe potencialet që ato kanë.